ditë dhe një debat I madh virtual është zhvilluar mes reperve Noizi dhe Cllevio. Ky fundit me të dalë nga Burgu I kërkoi përballje Noizit, gjersa reperi I hitit Gangsta Love nuk hezitoi t'i kundërpërgjigjej publikisht me shumë akuza. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Njëra prej të cilave rikthente në kujtesë kohën kur Cllevio akuzohej për pedofili. E me sa duket një reagim ironik dhe me shaka në mes të këtij debati ka bërë Stresi, I cili për një periudhë të gjatë ka patur hasmëri me Noizin. Stresi publikoi një Insta story në një imazh nga vetura e tij duke shkruar në mbishkrimin e saj se nuk I interesojnë këta tipa. Me çrast fansat kanë luduar se bëhet fjalë për Cllevion, me që tashmë ai ka raporte mjaft të mira me ish kundërshtarin e tij. Thank you.